po që mi pasu një seri rezultatesh pozitive. Nesër na pret një ndeshje me Skopjen, pa marr parasysh kundërshtarin, çdo ndeshje shkojmë për fitore, çdo ndeshje e japim maksimumin dhe çdo ndeshje shkojmë që të fitojmë. Mendoni që sigurisht vjen ekipi fundit në rënditje, do të jetë lehtë apo thjesht ju nuk mendoni për këtë gjë? Jo, nuk mendojmë për këtë gjë, nuk do të jetë lehtë. Asnjë ndeshje nuk është e lehtë, çdo ndeshje do të jepet maksimumi që të merren 3 pikë dhe dihet objektivi jonë dhe çdo ndeshje do të fitohet që të arrijmë objektivat e klubit. Por duke fituar çdo ndeshje të radhës, e ndjeni ju se rritet disponimin në skuadër, ndjeheni më mirë dhe disi më shumë vetbesim hini në çdo ndeshje të radhës? Po, normalisht, kur ka rezultate pozitive, edhe atmosfera është më mirë, edhe vetbesimi rritet, dhe kështu që ne tani kemi atmosferë të mirë, kemi rezultate të mira dhe shpresoj që të vazhdojmë me këtë rritje. Si ndjehet Arbini, domethënë, të luajë në një skuadër që luan për titullin e kampionit? Po, normalisht kam fat që luaj me bashkëtar siç i ka Shkëndija dhe çdo herë e jap maksimumin që të bëj sa më mirë në ndeshje.